Kryeministri italian Mateo Renzi ka reaguar nga Brukseli lidhur me skandalin e Venecias, ndërkohë që pritet të fillojë marrja në pyetje e të arrestuarve si të dyshuar për korrupsionin në prokurimet e projektit për barrierat mbrojtëse të qytetit. Në një konferencë për shtyp, ai u shpreh se ndiente zemërim të madh, por kishte besim të plot në punën e gjyqësorit. Sipas tij, politikanët e korruptuar duhet të hetohen për tradhti të lartë, dhe se problemi nuk qëndron tek rregullat, por tek hajdutët. Sigurisht, sa herë që shohim çështje të korrupsionit, zemërimi është shumë i madh, sepse gjendesh përballë atyre që tradhtojnë besimin më të madh, besimin e qytetarëve tek veprimet e mira dhe tek korrektësia personale. Problemi i korrupsionit nuk është se nuk ka rregulla, por ato nuk respektohen. S'është nevoja të krijojmë rregulla të reja, por të respektohen ato ekzistuese. Lidhur me skandalin e Venecias, një ditë më parë u arrestuan 35 persona, mes të cilëve edhe kryebashkiaku i qytetit Giorgio Orsoni.